Tani, kam këtë gjën e bukur në dorë, se nuk e kam marrë kot, sot jam suse. Do shkruajmë këtu, këtë lapustilin këtu dhe do shkruaj, tani ta bëjmë kështu. Kemi 25 maj, finalja. Sa mirë ti dike me shkru. Shkru shumë mirë, për të, po, e vërtet, shkru shumë bukur. Endin, dërko që shkruan atë, diçari thonë, i thotë, japin recetën mjeku një pacientit. Edhe i të dorë, që ka shkruar këtu do? Se marrë vazhdo. Nuk e disha i po, më duke se më tafto thaj që të bëj shumë notë. Traj. E di me di malin e këtyre të recetave të mjekve, po. Oke. Okay. Tani, kemi 5 javë të mbetura. Dhe, po ndajmë një qik, po bëjmë këshu. Vajza, djem. Vajza. Op. Djem. Djem. Jam një qikë zyshe e grunë, do të qojnë e gjithë mësit. Hajde, Rosa. Heidi. Egla. Eriola. Se këshu mërë të radha, është totalisht rasësore. Egla do të vendosjet parën, për nesa. Egla, po që kini mos e i sistemojmë, që kini. Kemi dhe? Francesco. Francesco, ne. Super. From London. Jo për gjë po, mami im thotë truni kokër gruni. Kemi, Juli. Romeo. Meriton. Liam. Liam. Graziano. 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 Nga që është shumë i rëndësishme. Tani, kush do ma nisi analistë të bukur në mësim sot, për këta banorë që kanë betur dhe për ato 5 javët në vazhdim, si do t'jen dinamikat e lojës? Kush ka dëshirë? Këtu, në shesh të burave. U po interpretoj që këtu zysh. Roza. Roza, oke. Roza do vazhdoj për plasjen me Eglën, sepse ka filluar e kanë pak frit njëra tjetërën. Në qofë se i vëre, Egla e shmangë Rozën dhe i futet e Riolës. Futet bjerë e Riolës. Po pëse me ndonë që e shmangë Egla e Rozën? Po se ka mëndje Roza edhe po i përgjigjet me të njëtën armë Eglës. Ka frikë. Pra ka filluar që e ka ledzuar metodikën e saj edhe po i përdorë të njëtën gjë. Tani, nëse Egla në mendimin tëndë friksohet, po themi nga Roza, nga mendimi dhe qëndrimi... Nuk ka qef që të bëj debat, shu e perceptoj unë. Si pas te, bën kjo Rozën lojtare të fort. Me që se Egla në konsiderin që gjithë kohës lojtare të fort, të rezikshme. Po, sepse Roza ka avancuar shumë, ka e nisi me suki-suki, unë gacmoj njerëzit se nuk ka në i problem, se kjo është provokuse. Ndërsa pa, Roza shumë shpejt e pa që në fakt provokimi ishte arma e të gjithë atyre. Jo vetëm me saj, po. E të gjithë atyre, kështu që e ndryshoj këtë gjë. Dhe kam bajtur një pozicionim si vetmitare, duke dhënë... Në njerë pa shumë zhurë, në njerë i kthehet, po. Ndërsa tani shikoj të duja me Eglën, i ka sytë e njëra tjetra me Eglën. Pra kjo është ajo që ti pret, do shta e të shohësh në vazhdim në disë të tyre. Dhe Eglës nuk i përqenë që të debatoj me Rozën. Qartë. Olta për ty, qëfar shikon të këto banor tani në vazhdim? Atër onë shikojmë të vajzat kaluja po zë djamë. Ku të duash ti, qëfar është rëndësishme për ty për të sënë? Shikoj një përplasje shumë të fort në midis Julit dhe Meritonit të jamë. Pra ke Juli Meriton? Pa, Juli Meriton. Për qëfar është jo? Juli edhe Romeo, kjo treshja e ka filluar Juli dhe do të aqoj deri në fund. Dhe rasësisht e pas ka futur dhe Romeo në mesun. Po, fiksja, e shëpë e ke... E ke ndjerë, e ke para ndjerë. Po, ka vedia jote. Zisha i digjina dhe muzikë. Ka vedia jote, e ndjerë. Kështu që unë mendoj që do jetë një debati fort në midis djemve. Kurse për Eglën ka shi Rozës, nuk mendoj që Egla, për mua Egla nuk ka frikë asnjë atje njerë. Po Rozën jo e jo, se po ta kishte frikë... Pra për ty ne mund ta qarkojmë Eglën si shumë të fort dhe që nuk të rëmbet nga sjera. Eglën qërë finalin dhe marqo fituse direkte. Po mos folë si fanë se Olta, bëj analizë të ftot, që keni të terma shu, ti të folë si fanë se... Po unë jam fanë se Eglës. Të gjithë ka njerëz frika të brënda, si që ka edhe Egla frikë. Nuk më duket, sepse, di pse them nuk më duket, Egla e kaloj frikën, deri të zoma e barë. Dhe me thonë, frika më e madhe Eglës, ka qënë aji nominimi trash, midis Meritonit, i Nisës edhe Eglës. Diri sa kaloj atës, sepse ti e di shumë mirë, sepse ke qënë vetë, në momenti që ti kaloj një frikë shumë të madhe, po mirë, Eglës të me qënë se me ndoni që... Edhe e ka fëgjizuar shumë Eglë, ma pesa. Kjo edhe të dëmton, nuk në djenë rëzik. Eglës nuk e ka dëmtuar dërta një, urdo. Thua që Eglës nuk ndjenë do shta rëzik, po themi në tërsi. Po një kutje pandore, mund të trëmbët? E ka përnu pa ishe kutia, për mua i nominimë, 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 për mua i
Tani asnjëri si diet se çfarë ndodh. Po flasim. Jo, po nuk ishte për nominim. Ne po flasim në vazhdim, ne nuk e dim se çfarë ndodh. Egla ka thënë se ka fituar të besim, kështu që. Po është Juli midis Eglës, sepse Juli konsideroi Eglën lojtare shumë të fortë dhe Juli do ta di, është para Juli apo është para Egla? Pse Juli nuk e bën nominim këtë të? Jo, nuk është nominim, ai është një televotim për të zgjedhur të preferuar, sepse ka qenë avantazhi Julit si lider, për të parë kush është i preferuari, ai apo Egla më shumë. Bravo. E do këtë do që ta di Juli se Egla nuk do marrë asnjëherë informacionin. Po mirë, bëjmë të gjën tjetër. Nëse do kemi, po themi, një nominim të fort. Pa. Juli, Egla, Romeo. Se po bëjmë tani. Kush del Romeo? Varet nga dinamika që do përdojnë, se me janë të tre rrotë. Mund të bëju një gjëme se o laps, do më thënë e do se qëfar mund të ndodhja, apo si do shkoj për jashtimi i këtyre, ndoshta dhe deri tek finalja. Si e da? Si duash. Se zysha sot e kishte tem të lirë. Pra, unë jam shumë apur, për opsione. Mund ta bëj diçka? Po, u qyqa. Atëherë. Unë ty mos të t'ja në cynë. Kolegë, regullo gjaketë. Duke më bukur këtu, falimderi. Tani, qa ndodhi? Banorët shumë afër të rrezikuar në optikën time janë Graciano. Oke. Dhe Liam. Liam. Pra, nuk e di kush deli... Kështu mendoni dhe ju, që ta dim t'jemi dakord. Nuk e di kush deli pari nga këto dy, për janë shumë të rrezikuar. Çfarë ndodh pastaj? Pastaj ikën Francesca. Pa. Se edhe cikli i Francescës. Po, po, po. Dhe pse e pëlqej me Ajsa bën në lojë, po okay, do vinë moment të mbarojë. Ë? Mos e nënvlefsoni atë Francescën. Se kam nënvlerësuar kur, madje edhe kur nxorri Eriolën, nuk e kam nënvlerësuar. Mos të duket edhe një finalistë. Jam dakord tani me Francesca. Mundet. Mos e nënvlefsoni. Sepse Francesca ka qenë si pika e ujit mbi gur, do gryj edhe gurin, është futur mes tyre aq. Ai çudi që do ta shpoj ndjej Francesca. Tani do ngjit vetë. Ja, vetëm sikur është vetëm prajme dhe çdo gjë mund të ndodhë. Dhe përballje titanësh. Mos e mblesoni Francescën. Të radhës. Mos ja i gjatë të fizën. Po. Eriolën të radhës. Atëherë, e radhës që eliminohet në optikën time, unë mendoj që do vi një moment që kjo bërthama e famshme që u diskutua, do të zhbëhet. Dhe kush do të zhbëhet nga kjo bërthama? Egla. Oh. Domethënë vi një moment që loja e Eglës agresive mbaron. Të lutëm të mbaroj. Ja, të mbaroj, pra, po themi Ronaldo, konsumuar... do të disë të vëshinë. Ka filluar tendencat e një loje me produksionin. Po, shumë e shpifur dhe, do më thënë, në qo se ka dy banorë, pra, në qo se ka dy banorë, kjo Big Brother i NG, për të cilët ne nuk dim asgjë, është Egla dhe Heidi, nuk dim qëfar shkolle ka mbaruar Heidi, nuk dim familjarët e Heidi. Ndërkohë me që se jemi të Francesca, jemi të Heidi, qëfar shkolle ka marru Francesca? Ju lutem o linje. Qëfar shkolle ka marru ka punë? Miss Londra, po ka treguar, ka treguar, ka treguar, ka treguar, ka treguar, ka treguar, Niku do të di më shumë për jetën personale të Eglës apo të Heidit. E di pse po e bëj këtë pyetje, se për këtë jam sulmuar unë te biku i.